Bravo, beh, cantam kusha zemrën. Ajajajajajaj. Bekam, falem dirë shumë, ta unë kësha zemën. Rëj si gjuna tash, rëj si gjuna që atu, edhe këshu si majmon. Nëm, nëm, të këri pak, e këshu si të paska shky majica, po të më të shky majica, këtu për pora. Sa dik, falem dirë, po pëse s'pë për të herë dyshi, no sa dik, në herë dysh. Në herë dysh, gjuni, në herë dysh, gjithë, gjithë. Në herë dysh të shkuj pikë, dupë. Bera, e ti këshëm në gifter. Mshele e tash. Më të ujë disë, pa të johë ujë disë, më së nësëmën më ashtë të në kërkon. Për i nëti tonë. Për i nëti tonë. Pshile! King Kong, përshëndetje King Kong. Oj, që të ka qëtë që shpistoni për të qire birat të një. O, shuj! Oj, një, besh një shka tjetër! O, këqyre ti vetën! O, pa shabobë për të qire të fistoni! Edhe hera parë se më të ushti mu lopa, më rëmesh! Qire goj se s'ke pik! O, unë e foli, më së më shtenë që unë e foli kur du. O, pëse s'pe man reglët, të që pe man reglët? Te, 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 shumë pe man reglët dhe që mu po më të ushti. Shht! Au, gje gja. Ta një të tove kejt bashk, ku shko më si kejt bashk. Ajde, hajde se na gjudi, ku shta i me slavinë që kësha lutës një përbora. Së pas ka herë dyshesh. Qa i të hungra, qa i që po kërcetë. Ej! A, kuku për dhe për koma për shabë bubën. Dhe ka thënë jetë. A, kuku për koj koma për shabën. A, që si pëzit e jo me rëzishëm. O, për shabë bubën, njëri me rëzishëm s'ko që këtë më dhe për koma. O, për shabë bubën. A, kuku në ndre. Mos fal! Ja dziva jetën, ja mura lujt, e lasht me këpa full, të nga të zezat. Se ko kërkon e shkrit e shtash. Ja, oj, Ardiona, diku shojnë. Shojnë ata njerëzit që s'kanë moral. Edhe krejt ata njerëzit ju se një të shojt e rasimi që. Shani! Shani! S'keni moral, nuk jeni kërkushë në këtë botë, nuk dini shka me bahin një shani. Shani... A ba mës me folë se s'ki pikë! O, foli kur duone! O, e ardion, mëse po shpion këti! O, e shpion ke! Hoj, Luis. Rungë në funin, rungë në funin, rungë në re, cë, dikush. E cë nga gjujti dikush për kalëtë që nga mytë, pa shka bobën. E, që partë, shu qëro, zë që i pështu. E, brera se. E, para lajmëroj edhe herë, i thëmë që tjetër njofë dhe tjëmë të i veri drizi nga Düsseldorf, ju kësha lutë tonëve, kush ka qef më të aku me mu, e? Mu një mërë dhe të. Po, kush ka qef më të aku me të meda është, meda është, dhe më thonë në është koncert e meda, edhe dhe të shkaj atë të meda. Kush ka qef më të aku me të ty? Në të lutë të veshtë e të cëski pikë. Kush ka qef më të aku me ty? Hajtë ka zamë, kush? Ata që kanë qef, unë ju ka para është meda, më më kanë thirë dhe du me shku. Bravo, Sadik! Faldrej, e gjuni, 5 herë dupë dhe kini. Kush ka mësi krejt bashkë qitash? O, djemë, hajde të tonë në burë. Hajde më se lene vesh të dire, o, vlojem. Unë vesh për para lajmërë që të më thonë që ata që kanë dëshirë, unë e kërko se bimë e zërë, po unë të tjëmë ato në Düsseldorf, të i verit drizi. Do të tjëmë në me dy shukë të mi, do të është edhe një femën nga shqiptare, edhe shumë shqiptare tjera. Unë do të shkoja, do më taku me dikone, ma mërmenja, edhe do të festoj me to bashkë. E, për që në që bashkë si edhe. Unë si e dini edhe vetë, që e keni po, një femër e këmë njëftu, jina njëftu, edhe do më thonë që ma mërmenja dhe të vjenë hënë verë, në që t'jovë, aja durët me ditë kur dhe të vjenë, po unë do shkoja të taku në të kupë gismet, do t'i përgatoj të ishatë dhe do t'shkoj në Düsseldorf.
do të shkoj, më taku me to, me najt, me vesh, më së mërë në diqka tragike, pse ta shkëtu, pse qysh, ashtu e di që keni një të një farë pytjesh, zote pas ka shku që shtu edhe në do të shkoj me më të lojtë. Respekt edhe për ty, e për këtë familën tona, ishë fëmisit ishë. Onë e dhe më thonë, kom njëftu një fëmën, ma mërë menë që i dhe djenë në verë, për shkak se nuk e shumë të arsush me pritë në grunë temë, s'kam të shore për po të shkak, për shkak nuk më rrjetë më vetën. Edhe është një femën s'ma mërë me që i dëmë fomë, s'ma mërë me që i dëmë pore, e ko të gojnë e vete, e ko të natë mirat. Parë fome, bre, qëfar pore, ki tjera? Po, vështë të mirët, përse sa të furë, kërë kësh me ty, me për diktam. Ki për tjo të pore, vishë po më ndërështë. Vështë të mirët, për s'ka pore se me posë, ishë akoma ndryshe. Se shumë për thëjnë që hoku i pore, hoku i fome, se për nuk është të që dëmë fome, se që dëmë pore, mu ma mërë me që rasimi i pilqen aso shumë, për dhe e mu në pilqen, edhe kjo është e vërteta që kur të t'vjene në Hanover, do t'i bëjt publik. O, Adrian, du mësh me l'harfe. Do t'i bëjt publik e pilqen. Në që atë të furit, do t'i ngoni mitë kush dënë, kush është interesun. Shpëm i që t'ishtë të fanë dërin nga zama. Shumë, shumë fanë mjetë. Edhe pak pik, edhe pak pik, edhe pak, bravo. Shpëm i që t'ishtë fanë mjetë shumë. Unë e pe kalëzaj këto është do herë që me ditë jo, mos me thonë një pëse këpi bëndë sa në tingëza, pe i zori unë mos muna me jetu vetën. Nuk e shëtë asysh me me nejtë vetën. Të si të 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 që ko me do që duhet me dollë në të kumë vetën. Mos fërë të lutëm, të kësha lutë mos me se furë se s'ki pikë. O, e fërë për ti që të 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 Po faqë se s'ki pik, t'ja ke thonë për 1500 pik, unë i kom 3000 kusur pik. Ti thoe, ti deshte me lujt me denime, jo unë. Ta shvesht te me fol, la unë du me fol, këtu me njerës të mi. Po që ta më t'u i faqë që se ki dikone me t'ni muhe? Po e që s'kam hejta, ta sh... Po e që s'kam hejta, ta shkam e ba. A ta shune me s'me fol. Po s'ki pik, po që ata që s'du t'me s'me fol. Po unë e fol edhe pa pik. Ah! Ishtë fëmi që t'ishtë ta unë kësha zaman. Po shka kështë në ta marrë gjithë që në duhe, po t'i s'ki fëqi. Edhe bëj për bëjnë, pram të nakshëm ato më kini. Edhe do të shkojna, do të vizitojna këtë qikën ku punën, do të shkojna dhe shpitsoj, do të jëmë live, këtë ju këtë do të shini. Qa të duhet nuk muna me thonë këtë gjithë? A ti rrëthim pashkaj ke me bo reklam, a ti s'pashkaj ke me njëftu, a no? Unë e shkoj edhe me bo reklam, po shkoj edhe me reklam, po shkoj edhe me reklam edhe shkoj për atë qikën. Aja do të djenë hënë verë, në qitë jovë, kur do të djenë nuk e di, do të presëm e në kalëzue kur për të morë, do të presëm mirë se vjenë, dhe më thonë që pina kofi, këna me shku dikon duhet shumë hongë në bukë, edhe do të rrimë e to, do të qëtiti, do të bëj biseda me to, do të nini live, kush do me ngu, kush është interesum, nguni me najtë. Në vje shumë këtë që në pëndodhë kja, po anë nuk muna më me jetu vetën shto. Nuk muna me jetu vetën, në jam një njëri që së mëjmë më shtu jetën vetën, kofë që të ndodhë dishka me smerë kësoj qikës, edhe të shkoj në të Po shkak se nuk du më mëzak e të një të mërë. Do si të të shpil hirë. Ma së duni që kjo ka bo t'inza, unë e për që ata për ju ka të zëj që halo s'ka ndodhë, të shka me kështu, e ta shpë ndodhë. Ej, jetër top fata i ndekë lojte. Jetër top e koha ka po kine vetë. Më sëfër të kësha lutë, të kësha lutë publikisht më sëfër që s'ki pikë. Ta shkatrova jetën, sa lujti mundë. Hajde ti më kujt. Va va va, e ke bën namin, se po më shkatrosh me loj jetën. Nu hu hu. Ka një problem Ardian, alles gut. Do do do, më marr të llojnë premten atim kë. Kom shumë shok, shumë kom shumë shok jarona. Kam të njëzi shumë shumë që jenë me amat, jenë gjumë gjemë të mirë. Për ka ke veri drizi me ka thonë që ti s'bëm për orë dhe du më morë, këtë dhe duhet me shkue. Për s'ko vijin në ashtë ta ekstra për duhet morë për hak që është njësë, dhe të vijin me amërë zotit, edhe dhe të shkue na me amërë zotit më taku me atë qikën, një sërë dhe. Dhe të shkue, se di a ki larë, si dhe morë dhenë. Dhe zdo të shkin tjetër njëmë, po largë për teja atje të jeshtë. Po shka e kom njëftu një qik, e kom njëftu, do të vjenë Hanover, më ka thonë që vjenë. Se di që apo në të këshyrem, e të këshyrem që apo ndodhë. Indi, pa ndek për follow. Unë e për kalëzaj, për javoj publikin, për shkak se nuk më i më me dëru shto, nuk më i me jetu shto. Së mund në të këndu të më shqytë brinat e mi.
Kanë ndjetë urime së mundshme, thonë përshka këse, na veç do të njëftohëm. Po, si të asis në urajnë me që i mësë një temer alës falë që interpretiren. Unë e presë. E kësë në me që. E presë ato morë këtu, më njëftu me shku me hëmë pikofë. Një, shpikë. Se shisha për ndonë. Përshka këse, si shabo kështu, po së përshamo reagim të mirë. Edhe së më në më shtu me jetu vetëm. Nuk më e vlosh, këtë shqip, shpjet të kë. Prejt, aja, unë për tjetë, jo më rëlla. Së kom qa bëj, unë e duhet me kështu në rëgullu jetë në tamë një dirë që në kom një ko, edhe së përdu me posë në morë probleme me posë, me dorë të apet me pira kjo, së mi posë sene të këshia, për shkërë përdu me jetu jetë në ditë në mirë. Allah e mi ka thonë të na, mire ka një konformi një hunë, që dhe më ka thonë që ti, ti pja bën vetë veti, e zërët e ti ka thonë të na, për dhe ti duhet minimum pak veti. Ka se rulla, e kina? Edhe kjo është e vërteta që do të këshyri për mas, do të këshyri për para tash. Katër lule na vim, hajde katër lule. Katër lule, që lutë të tome katër lule. Jo veç, me sa për me më tirë ndarë, se ma? Andet, kof që do të ndodhë shaja, unë e premtoj që do t'jo tirë kitë kësot. Andet, edhe tri lule? Edhe dy lule na vim, dy lule. Bravo, Biondi, po na duhet edhe tre persona, edhe tre persona të qërë, i stoku fandir, edhe dy persona që erë ka një lule, edhe dy persona. Ju falderin nga zemrët e tome. Une e di që shumë njëre keni më mësho, e di që keni më po para gjukime, e di që qëta që dhe mëshoni, më thani gjithë shka, po së gojë, une kom, se kom sefte, që mëshoni, që më lëndoni. Chicago, Lindë, për dy. Në dhe kjo është e vërtetë. Unë për të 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 Unë si bona, diçka si s'bona në shansë. Në mube. Të kumë në në më mirë, me to me arru bëthën asoj. A di hova, së që bëjë, këm dishtë, për më mirë. Hajde njerës, doja kumë në kjamarë në dhëmë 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 dhëmë. Hajde, Devi. Edhe kjo është e vërtetë. Ojë të të vantë mëjnës. Kjo është e vërtetë që bëjë thëmë. Unë për bëjë publike, si më të rajtë, si më të mashtu, si më kërgjë për dhejtën për kalëzhe. 07. Rep, të fëndërin nga zemëra. 07, repa, që shpë, fin, dankë. Hajde! Rrune, se përna gjumë të gush përna mytë. Alo, ma pas ka nërë zonin i këshyra, ma ki nërë zonina! Që e të folë, vo? Ta është emnin që shëko? Snipe njerë. Ma s'vedni për emën, që shëko vemnin, që shëko nungën e konve, që shëko atos, asër njerë se di kur gjë vetë, do të shenjë, unë do t'i bëj këtë qenët publike, kof që i vjena emën a vizitu, edhe do të shenjë. Kush do një me dollë, unë një po loj, firmi për isë, dhe me thonë bisede, ke keni me ngume. Ajo është orë në një shushnure, edhe në të shkemi një shushnure, ndodhe di shka mjës, ndodhe, këthejmë në hënë verë me gjishtë të ngujë, dhe s'kina qa me bo. Ajde. Ajë të rasimin, njerës, sërëzisht, pa jam arë vincët, nuk dalë. Nuk dalë, pa jam arë vincët, shpërndonë e lojfin! Ka i mërdi, veç moj mëtë. Së këm po, kur shtu ka shilik me kom? E dekt, 13 vinca. Do se për dikë isha lutë të tome, qëta 13 vinca miru, ju lutë në të tome, kush ka mësi. Ajde njerës, 13 vinca pa du mi amor. Këntori fanë dirit.
ashtu për si di. Shpëndon e lajthin, t'ja marrë në Windset. Po, po, kejnë avi. Në nuk qi nevoj me forë që jetë të vazhdo. Po, i sto ku herë ti ke gjujtë ulen? I zi mirë kënë grumë, ma në forë lip mishë zovë zonë i zmeri. Dhe në zi lip mishë zofi, në zi vetë mishë nikë zoha në në lasëm. 4 lule, më mirë, haj. Bravo, a do 2 lule? I vetë zi nikë shtërën, më të shvetë 17 për lasëm. Më stu të mirë rektik dhe. Më mirë, nësi, tam këshën, bravo, jeshtë, Ich möchte nicht so eine Spielerei machen mit den Frauen und den Waschen. Ich habe immer gesagt, wenn ich was mache, ich mache das Publik mit Publik und das werde ich auch machen. Ich weiß schon, viele Menschen das wollen nicht. Viele Menschen wollen, ich soll zu meiner Frau gehen. Ich schaffe nichts mehr alleine. Meine Frau ruft mich nicht mehr an. Ich bin nicht mehr interessant und ich glaube, ich sage alles, was habe ich getan, alles ist sonst. Und ich weiß nicht, mit meiner Frau, was stimmt nicht. Ich glaube, dass sie hat Probleme mit seinem Kopf. Aber vielleicht gibt was anderes. Ich weiß nichts. Wenn eine Frau liebt einen Mann, wird er so nichts lassen, alleine wie ein Hund. Und das habe ich auch nichts verdient. Wirklich, glaub mir das. Ich habe sie geliebt und alles ist sonst. Grund, ich muss von hier weg. Van de sergeant. Soms van dit, van de dat allemaal. Zo boek hoort je op een galdeet, ik kom niet toe, niet ziek. Pak het op een piltje. En ik kom van de oost, moet ik komen dan. Tien dat is wirklich is die waarheid. Ik heb zo lang gewartet. Nacht en dag war ik hier alleen. En dat was de schlimmste dag voor mij. Das ist selber die Menschen, wie die haben mich immer verarscht und beleidet, die ganze Zeit. Und ich habe alles mitgemacht, aber es kommt die Zeit, ich werde mich ändern. Ich sage, wie die war, habe ich sie kennengelernt, ich habe sie noch nicht getroffen. Ich habe sie gesagt, wenn sie kommt nach Hannover. Dankeschön, Adrian, dankeschön. Dann werde ich gehen nach Düsseldorf, werde ich mit sie dann da auftreffen. Wir erwarten, wenn sie kommt. Ich rede für Wettbewerb, im Rede. Bad boys, hallo. Njerës 13 vinca, edhe se ka kërkën a Night Fort. Se ka kërkën. Rune kuni, ju kësha lutë të tonëve, kush ka më si... Se ka kërkën fort, anaj, kërkën se ka. Ju kësha lutë të tonëve, kush ka më si që ta është kejtë bashkë, hajde, o djemë. Hajde më së ti mërë shta vinca, 13 vinca ka. Kërkën njerës se ka, kërkën nuk e ka. Je për ata s'dijet, po s'tuj, se që tu jenë krejtë dëllohë. Pa, dhe ku du shfat, ku du shfat? E, sa diku që ata shë që këtu jenë, ishtë t'i gollë më s'ki. Sa dik të falëndërej 1 milionerë nga në zamra. 13 vinca e kine, e kësha lutë të tonëve këtë bashkë. Këtë 40 sekundë dhe në. Amigo, haj. Mumi, takë shënë. Mumir, është të noha hanë që? E kësha lukë të tonë, vështë të kitë bashkë. Pritë bashkë, pritë një moni, Mumir, një moni. 15 sekundë, e kësha lukë të odikush që jemi këto. Odikush për pasadiku të kitë bashkë. Mumir, kitë bashkë, kitë alë të zamen. Shëtë, shëtë, shëtë. A, bravo, sadik, bravo, bravo, naje. I stogo, falemin derit, Mumir, danë këshën. Ej, për 50 pikë të moni. Sadik, më falla, shko më shumë mirë dhe tani hajde. Që ti po dhe në këtë blokë që gjujti, sa që armaj mundi të klasoj poshtën. Sa të pa besinim, po si hajtë. Sadik, sorry, ja, më shumë mirë dhe gjuj. Po dhe në këtë blokë, po hajtë është lirë që. U mirë, tanke, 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 tanke. Po për i notë, është tanke vjeri notë, që e punë për i notë, ja. Dhe që ta është si gjëjtën, që që janë shqiptarë? Ma të poshtër, ma zemë të kukër. Jo, jo, këta se jënë të gjëjtë, nuk janë shqiptarë, më falë, s'ketën shqiptarë.
Ja, ja, s'ke shqiptar. Ja, shqiptar, jo. Raja tjetër këtë i më sëmraj më problemë ratë. Ja, ma shqiptar kjo, bësan? Bravo, më mirë. Kënë besh, i këshvëre. Që më rënau, 40 vitë, 40 vitë, për 50 pika, për 50 pika. Kasni që fanë direkt edhe për te e së dhe ti gjujte, po së po ndalin brejem në të ka një herë. Hoj se i di. Koha, përshëndetje koha. Pse për kohën, në ropa kohën se në myti shëve. Matrix, haj! Ich mache Spätzli, Big Boss përshëndetje, ich mache Spätzli. Per Lule. Adrian, hast du Rosen? Ist doch auf ein Dere? Ist doch gut Josh, ist doch gut Döfer im Dere, Nase von im Dere. Schon doch Kater Lule, da wohnt Kater Lule. Kater Lule, ich hab Kater Lule, 400 Vet, Brenna. 400 Vet, das Kater Lule ist ja Gjuin. Heide, Mashallah! Heide, Lume, Tena! Absolut, das ist ja die...